një polic europian hap zjarr për të shpëtuar jetën e vet e i merr jetën një njeriu europian, dorëhiqet automatikisht ministri i brendshëm, shkarkohet prefekti, zhvishet komisari dhe polici fatkeq përfundon pas hekurat burgut. Kryeministri europian vërtet dënon moralisht dhunën dhe kërkon publikisht që drejtësia të dëshkojë shkelcët e ligjit, por edhe i kërkon ndjes popullit vet për fatkeqësinë